Për qëtë e dashurmi dhe mirëserën dhe emisionin Aventurat e Julit. Jam Julit dhe emitë ditën e 53 të emisionit dhe ndodhemi në Zvicër. Jemi në një pyll të Zvicërës edhe kam ndënjur dhe tani në një qadrë kampingu të cilën e bëra vetë që është kjo këtu edhe e hoqa se u zgjova sot në mëngjes pas doli djeli, thashu, o, do ka djeli gjitha ditë, që ta bëjmë do dalim, mirë ndëjmë këtu sa rashi, po tani doli djeli tikin që të vemi për qytetet, shikojmë vëndin, levizim, bëjmë gjërat të bëjmë gjithë ato gjëra që duam bëjmë jetë, s'rim do të maleve të rjetën, se të rrish maleve mirës, po këtu është e keqe që s'ka hale, dhe njeriu pa hale, që s'rej do të duam hale, kështu që thamë televizim. Por, sa e hoqa unë këtë, kur dorë një 4-5 të tjerë, do ikim njëri, do ikim tjetëri, po ikë njëri, tha njëri do le lukën, tha, mos e do njëri, e dua unë i thash. Se, e pare punës mund të hash, e dite punë shikon vete pasyur më njës, thua, opa, thua, që nga mbukur sot, ose që nga mbukur, se shiko këshu që kam kokë poshtu nga kjo anë, se nga kjo anë është kokë lartë. Edhe, kur një tjetër, tha, unë do le qadrën, tha, mos e do në njëri, tha, se unë qadrën, tha, ka bërë një vrim i vetë çadra, kishte vrim çadra edhe se donte. Unë mezi fjeta në këtë të shkretë, ai ka vrim edhe i futi ujë mbrëm natën që rashi, se ra vutçi, u bënami, ja, është lagur vend ndaj ulën këtë tani. Edhe nuk e dua çadrën, ka vrim. Po ne ku të gjejmë me vrimin, thash. Në mamë ai thash, do jap ti atë. E këta zviceriane, o ka para nuk ashtu, se vrasin mendi. E madha mua çadrën. Edhe e kalon atje në fakt, i hoqi gjëra që ka brenda, kalon atje thash, ta marr me vetë tiki thash. Filloi udhimi me çadrën krah, po çadra rëndon. Apo sigur, po sigur thash. Të rria dhe një a dy dit, dhe një a tre dit, se qadrën e kam ja qadra shkjo këtu. E la këtu, i hoqë të tëra gjerë, bërna, vrimën se nga ka, ndaj, kushe mori vesh ku është vrima, po, djel është, pak të në të futet e erë. E thash, ati ku mendova se do ikja, thash, hajtë të ngrihem të ikin, se sot është dita e 53, 53 thash më duket, se nuk kemi, s'kemi këshu, s'kemi kalendar. O futem këtu, po të rri dhe një a dy dit tjera, të rri një a dy dit, sa të like, të ose gjuna, kjo, e kam qena Kroacia këtë, të bluzën. Sa të lajem dhe vetë, në lumë, lumë u lava dje, nuk i shikoni vlogë, sa të bukura që janë shi, tak, futen lugu a këtu, edhe nuk humet del, se pos doli, se u lava mirë po, ja del, a vasha vas, nese, edhe, kam të futemi këtu, është qadrë nga ato të mirat, e kam parë në internet të bërë një 80, dhe menë për dyqane bërë një 100-120, o nese, që ma qërën cika, jo, kalën dhe ca letra e ty, të futem këtu, thasht, të rri këtu, edhe, ky që ma betin një, thasht, to be or not to be, thash, teki apo mos teki, edhe nuk i ki thash përfundimisht do rrinë një ditë tjera, çdo bëjmë ama, sepse duhet lëviz, do gjej internet, do gjej bateri, do gjej kudysh nuk do gjej, do iki, dhe do vemi në liqenë, se Zvicra ka shumë liqene, edhe Suedia ka liqene, Zvicra Suedia një loj duke në këto, po Zvicra ka shumë liqene, shumë lop, shumë djath, qka ma, edhe shumë orë, këto ka, për këto është e njërë Zvicra, edhe shumë para, po ato dhe këtëmi më mrapa, do ikim nani, jo tani, prit qik, kur të bëhen nga tik të tjerët, se do ikim e një 10-15 qërven, e kur të bëhen nga ti qërvenet, do ikim, do vemi në liqen. Sot është dita e liqenit. Më mirë të lë këpucët të fare, që duat të marrë me vete, ja. Dhe një qorape, edhe hajde, se do ikim. Vamonos! Vamonos!